Peshqit, karriera. Ndonjëherë ju do të provoni kompetencën për të vënë re dhe për të marrë seriozisht një ditën e biznesit. Mos u përmbani dhe pranoni ndihmën e kolegëve tuaj dhe paraqisni idetë tuaja. Ju keni qenë gjithmonë të gatshëm për të parë se çfarë ju nevojitet për të qenë i suksesshëm në çdo biznes, i cili në fakt ka për t'ju takuar dhe vetëm duhet të përdorni mjetet me të cilat jeni të paisur. Çdo veprim që do të filloni të keni me guxim do të shpërblehet. Shëndetje. Të prezantoheni në mënyrë autentike para të tjerëve është një ndër gjërat e detyrat kryesore zhvillimore të peshqit, të cilët do të kenë shumë mundësi për të punuar për gjatë muajit korrik në të gjitha aspektet e jetës. Forconi shpirtin e meditimit, trupin përmes lëvizjes dhe të qëndrimit në natyrë. Dashuria. Në marrëdhëniet me partnerin për gjatë muajit korrik mund të paraqiteni me pyetjet dhe krahasimet. Jeni të shqetësuar për gjithçka që partneri juaj ndjen vërtet për ju, por ai meriton ju atë që nevojitet dhe ai jeni të vetë mjaftueshëm për të përkushtuar ai sa duhet. Pyetjet qarkullojnë dhe rrotullohen dhe fotografia nuk bëhet më e qartë ndërsa partneri sheh veten sikur nuk është i lumtur pranë jush me idenë më të vogël se si çfarë duhet të bëj për gjatë kohës që duhet të realizuar një çështje e tillë. Në vend që të rrëmbeni me veten, atëherë duhet të tregoni të guximshëm për të treguar dashurinë tuaj ndaj partnerit.